Shikues ndëruar, ju përshëndes. Jasmin Mujanovic, analist politik, konsulent dhe kolumnist i shumë mediave të huaja, si tha se çështja e sanksioneve tashmë ka krijuar probleme politike brenda Unionit për tej çështjeve teknike të planit funksionalitetit të Bashkimit Evropian, ndërsa shtoi se përveç Hungarisë ka indikacione se shtetet e tjera të Bashkimit Evropian, Austria dhe Kipro, por ndoshta edhe Kroacia janë kundër sanksioneve të Bashkimit Evropian. Ndjeke. Ungaria ka një ndikim të jashtëzakonshëm mbi politikën e Komisionit Evropian për Ballkanin Perëndimor, dhe Viktor Orban ka qenë shumë i qartë se do të vazhdojë të bllokojë sanksionet kundër liderit secesionist të Republikës Srpska Milorad Dodik, njëjtë sikurse dhe do të vazhdojë të bllokojë idenë sanksioneve ndaj presidentit serb Aleksandar Vučić dhe qeverisë në Beograd. Kjo pasqyron faktin që Vučić dhe bashkëpunëtorët e tij kanë një audiencë simpatizuesish në një numër të konsiderueshëm kryeqytetesh europiane. Por ndërkaq, Mujanovic konsideron se Bashkimit Evropian do t'i atribuohet edhe një tjetër dështim që do të shkojë tashmë në dëm të Kosovës dhe nënvizoi se është vetëm çështje kohe kur presidenti serb Aleksandar Vučić do provokojë përsëri të zbatojë modelin e njëjtë sikurse në Bajnë. Skëndjeki. Mendoj se është shumë e qartë se Bashkimi Evropian do të dështojë në këtë test. Kjo do ta bëjë Kosovën më të pasigurt dhe situatën më të rrezikshme, sepse Vučić do të trimërohet dhe kanë frikë se do të jetë çështje kohe për para se ai të testoj ujrat përsëri me përdorimin e dhunës. Vučić ka qenë shumë sistematik duke vjell nxehtësi dhe duke normalizuar gjithnjë dhe më shumë si kërcënimet, ashtu dhe përdorimin e dhunës. Energjitë e konfliktit përfitojnë një gjendje të tendosur konfrontimi dhe mjafton vetëm një shkëndi, qoftë kjo shkëndi shpresë, zgjuar nga veprime politike të bëra me pahir, qoftë shkëndi zemërimi, zgjuar nga një armë shkrepur në çastin e papërshtatshëm që ajo të shpërthej. Por ndërkaq, analisti politik Jasmin Mujanovic ka cilësuar diplomatët europian si autokrat dhe se diplomacia e tyre po kthehet në shumë arsye për pavajtueshmëri mes Kosovës dhe Serbisë sa për të zgjidhur dhe problemet reale që ndodhin mes këtyre dy vendeve. Ndërkaq, ai thekson se po fundoset shpresa për të marrë pak frym pas tensioneve që ndodhin në veri të Kosovës, pra në Bajnës të Zveçanit, pasi diplomatët perëndimor po i mban të zënë bllokimi i ecurisë të dialogut. Ambasadori i SBA-s në Beograd, Christopher Hill, theksoi se depërshkallëzimi i situatës në veri të Kosovës është vendimtar në këto momente, se përgjegjësit e sulmit të armatosur në fshatin Bajnës të Zveçanit duhet të dalin para drejtësisë, se nevojitet zgjidhje politike e çështjes së Kosovës dhe që duhet edhe rinovimi i dialogut, sepse ka shumë çështje që mund të zgjidhen, tha ai, vetëm me mekanizma politik. Ambasadori amerikan gjithashtu theksoi se është e pamundur të japësh vetëm njerëz palë gjithçka që dëshiron dhe palën tjetër ta lëmë një ambasadë. Pyetur ndërkaq nga Eduard Josef nëse leadershipi politik i Serbisë është ende partner për bisedime pas ngjarjeve që ndodhën në veri të Kosovës, pra në Bajnës të Zveçanit, Christopher Hill tha se SBA-t po përpiqen të gjejnë një zgjedhje. Ndjekim. Ju keni qëndrimin tuaj për problemin, unë kam të mia dhe nuk përdor rrjetet sociale për t'i paraqitur ato. Tani është e nevojshme për të siguruar depërshkallëzimin dhe respektim në dialogut. Kjo nuk është një çështje lehtë, por duhet të zgjidhet përmes marrëveshjes politike. Por ndërkaq, për krah Hill foli dhe këshilltari special i dërguar i Bashkimit Evropian për dialogun ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës, Josef Pandure. Ndjekim. Bashkimi Evropian ka hartuar një marrëveshje të mirë, se Prishtina duhet të formojë Unionin e Komunave Serbe dhe Serbia të zbatojë pjesën e saj të detyrimeve. Është e rëndësishme që SBA-t të jenë të gatshme të pranojnë se dialogu është çështje europiane, të cilin duhet ta mbështesin. Ndërkaq, në të njëjtin panel diskutimi në Beograd, i dërguari gjerman për Ballkanin Perëndimor Manuel Sarrazin tha se Ballkani Perëndimor aktualisht po humbet më shumë mundësi, se është vërtet që fokusi i Bashkimit Evropian tani është vendosur në lindje, por për shkak të pozitës gjeografike Ballkani mbetet sërish një rajon ky. Se ndjekim se çfarë ka thënë ai. Kushdo që mendon se Rusia dhe Vladimir Putin do të jetë me Serbin deri në fund, nëse nuk është në interesin e tyre, gabohet. Është e rrezikshme që shoqëria serbe, më shumë edhe se politika, të ecë në atë drejtim të gabuar. Problemi është se shumica e shoqërisë në Serbi është kundër ndryshimeve pozitive në lidhje me Kosovën, ndërsa shumica në Kosovë është kundër asociacionit. Në fund, Sarrazin do deklaronte se tani është e nevojshme për të pasur dhe lider të vendosur për demokraci, duke ofruar të gjithë mbështetjen, perspektivën, por edhe parat për të çuar përpara demokracinë. Por topin e la në dorën e kurtit dhe të presidentit Serbis Aleksandar Vučić për gatishmërinë e tyre politike, teksa tha se është momenti që të përfitohet nga momenti i krijuar nga marrëveshja e orit.
Ambasadori i Shtetit Bashkuara të Amerikës në Serbi, Christopher Hill, ka bërë një deklaratet problematike për sa i përket qasjes që Serbia duhet të ketë në raport me Kosovën dhe kërkesat që vinë në drejtim të Beogradit për këtë çështje. Hill gjatë forumit të sigurisë në Beograd në panelin Ballkani Perëndimor në çrregullimin global ka theksuar se Serbis po i thon hajde mbaroj, tashmë Kosova është e pavarur. Duhet të mendosh për të ardhmen, por sipas tij kjo çështje nuk është kaq e thjeshtë. Ndjekim. Do të doja të ishte kështu, por mendoj se është më komplekse se kaq, tha diplomati amerikan. Ai ka shtuar se është e nevojshme të inkurajohen të dyja palët që të dëgjojnë njëri tjetrin duke nënvizuar se ndonëse është këshill për 6 vjeçaret është e vlefshme të kemi mirëkuptim të ndërsjell. Ambasadori gjithashtu ripërsëriti qëndrimin e tij për sa i përket sulmit terrorist në bajsë të Sveçanit, duke kërkuar që fillimisht të kuptohet se çfarë ka ndodhur në mënyrë që të parandalojnë gjëra të tilla në të ardhmen. Ai vuri në padomosdoshmërinë e zgjidhjes politike të krizës, duke shtuar se në këtë drejtim Bashkimi Evropian ka thënë një koncept, Asociacioni i Komunave me Shumicë Serbe për Serbet në veri të Kosovës, në këmbim të ndërkombëtarizimit për Kosovën. Por ndërkaq ambasadori Hill potencoi se është duke u përpjekur që të harrojë dhe konferencën e Rambujës të vitit 1999, për të cilën ai ishte i përfshirë direkt, duke thënë se situata ka ndryshuar nga atëherë. Në atë kohë ai theksoi se njerëzit kishin makthe për Ballkanin, ndërsa sot ka shumë situata të tjera që e bëjnë të pamundur zhvendosjen e të gjithë fokusit në Ballkan. Ndjekim. Unë mendoj se është rëndësishme që Bashkimi Evropian dhe SBA të përpiqen të gjenë një mënyrë për të mbështetur njëri tjetrin së bashku dhe që Ballkani të jetë aty ku i takon gjeografikisht. Ka shumë kushte normative dhe kjo është e kuptueshme sepse në çdo klub të mirë duhet të ketë disa standarde. Prandaj mendoj se të gjitha vendet e Ballkanit duhet të bëjnë gjithçka për t'i arritur ato. Por ndërkaq ambasadori Hill tha gjithashtu se ai nuk mendon se Rusia ka shumë për të ofruar në këtë rajon. Ndjekim. Nuk kam asnjë dyshim se ky vend dhe vendet e tjera të rajonit duhet të antarësohen në BE dhe NATO. E ardhmja atyre është atje dhe nuk ka rrugë tjetër, nuk ka alternativë dhe sigurisht që nuk është Moska. Sa më shpejt që njerëzit ta kuptojnë këtë, aq më shpejt do të arrijnë ato qëllime. Sa herë që shohim më shumë trupa, NATO e di se ata do të kontribuojnë për zgjidhjen. Ndërkaq ambasadori Hill foli dhe për vizitën e robustëve ose peshësh e emirsarëve më datën 21 tetor në Beograd dhe më tej në Kosovë, duke vënë theksin të rëndësia e përpjekjeve për t'i dhënë një zgjedhje përfundimtare situatës së krijuar në Kosovë. Ishëndimës sekretari amerikan i shtetit Thomas Countryman thotë se duhet të bëhet një hetim objektiv në lidhje me ngjarjet që ndodhen në veri të Kosovës pra në bajsë të Sveçanit për shkak të qëndrimeve krejtësisht të ndryshme të Kosovës dhe Serbisë dhe se ai hetim tashmë duhet i kalojë Euleksit. Ndjekim. Prishtina dhe Beogradi kanë narrativa krejtësisht të kundërta për sulmin e 24 shtatorit. Kjo është arsye pse një hetim i pavarur është i rëndësishëm dhe duhet të udhëhiqet nga Euleksi me bashkëpunimin e plotë të Beogradit dhe Prishtinës, duke përfshirë që Euleksi duhet të marrë në pyetje Radojçiçin për rolin e tij. Ky është hapi i dur kur ka dhunë dhe kur njerëzit kanë sasi të mëdha armësh. Gjithashtu pjesëmarrësit e asaj ngjarje nuk duhet të quheshin. Ndërkaq që pyetur për të komentuar dhe deklaratën e ambasadorit amerikan në Serbi Christopher Hill se është shumë e nevojshme të formohet tashmë Asociacioni i Komunave me Shumicë Serbe dhe se në anën tjetër nevojitet pjesëmarrja ndërkombëtare e Kosovës, ai theksoi se të dyja gjërat tashmë janë të rëndësishme. Për kontrimen, formimi i asociacionit është një obligim që Prishtina e mori 10 vjet më parë ku arrit dhe marrveshja optimiste. Ndjekim se çfarë ka deklaruar. Nuk është e lehtë për Kosovën ta përmbush atë premtim, por duhet bërë. Ka gjithashtu hapa që duhet të ndërmerren edhe nga Beogradi, por kjo nuk mund të shihet gjithmonë si një transaksion. Lëvizti i pari pastaj unë. Të jesh lider do të thotë të punosh në interesin më të mirë të vendit tënd, dhe nuk e shoh llojin e leadershipit që na duhet për të ecur përpara. Theksoi ish-ndim sekretari amerikan i shtetit, duke shtuar se tani është koha që të diskutohen çështjet reale në marrëdhëniet ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Komuniteti ndërkombëtar ka qenë konsistent dhe qëllimi është antarësimi në BE për të dy shtetet multietnike të Serbisë dhe Kosovës ta countrymen. Ndërkaq sipas tij dhe pse lufta në Ukrainë dhe së fundmi në lindjen e mesme kanë pushtuar dhe vendin e botës, kjo nuk do të thotë se situata mes Kosovës dhe Serbisë do të injorohet, por ndërkaq ai tha se edhe pse Rusia do donte që të largonte vëmendjen e botës, ish ndihmës i sekretar amerikan i shtetit thotë se nuk është në interesin e Beogradit dhe Prishtinës që të krijojnë dhunë dhe tensione shtesë në Kosovë. Ndërkaq theksoi se të dy liderët Kurti dhe Vucit duhet të ulin tonet e retorikës së tyre. Ne po mbyllim këtu të dashur të lëshikues për sot, do të shihemi sërish me lajme të cilat kanë në fokus aktualitetin. Mirupafshim.